sikurse me 2-3 fitore ti mund ngjitesh. Jo, fillimi ishim gjithë skeptik me këtë skemën e re, por pastaj mendoj që ka qenë skema e duhur sepse është bërë interesant shumë, si për poshtë, ashtu edhe për lart. Ekipe pa emër pothuajse në futbollin shqiptar, në emër po them po flas për superiorin, siç është Ignadia që po jep tonin, domethënë kampionatit. Duke qenë vend parë dhe ekipet që po e ndjekin nga mbrapa, mendoj që do jetë shumë interesant deri në fund ky kampionat, por edhe ajo final fori do jetë akoma më i bukur pastaj. Ai studio Bushi është gjithë i përjo. Në një moment Alban, përshëndetje Çarçani jam. Është një situatë ku tension, presioni është tek Teuta. Ja, sapo të rritemi pak gati sepse. Atëre, edhe dy albanët janë po, Çarçani. Jeni shumë sensitiv dhe në kufje. Po, Bushi, është një ndeshje ku presioni është tek Teuta. Shumë e madhe dhe është një skuadër që ka nevojë për pikë. Si duhet sillet sot? Tani ti nuk je as brenda Martinit as në skuadër, po me sa shikon, përballë ka një mal të fortë. Jo, nuk është se ka diferenca shumë vaje kampionati shqiptar. Patjetër që lojtarët e Teutës nuk është se janë shumë eksperiencë në kampionatin shqiptar që ka shumë ndeshje, është një ekip i ri që patjetër që presion kanë, le të themi që kanë, por kur luan fushën tatë, gjithmonë ajo fusha jote jep energji të mira dhe mendoj që Teuta do të bëjë ndeshjen mirë. Ka luajtur shumë herë mirë, pavarësisht s'ka pas rezultate, kemi parë Teutën që një ekip i ri, shumë i ri dhe është e vështirë që të jetë në ato majt ku ka qenë gjithkohës përpara shumë viteve. Kurse Tirana e din, do të thënë Tirana ka shumë forcë, ka shumë potencial, ka bluzën shumë të rëndë, por ka dhe ajo defektet e veta, që mendoj që Teuta sot duhet i shfrytëzojë, do të thënë kjo final forit, do të thënë jo se e ka vënë Tiranën në gjumë, po le të themi, ok, është diçka më ndryshe në qofse do të kapësh vendin e parë, kështu që Teuta duhet ta shfrytëzojë këtë moment. Edhe një ngacmim të fundit, Pano. Jo, ndoshta ta pyesja edhe nga ana e Tiranës, kush është lojtari, po themi, mund të jetë Meta, një nga lojtarët që i intereson Albanit për skuadrën e vet. Se duke parë kampionatin shqiptar, janë pak klube që japin dorë elementit të ri, mos gaboj më shumë Laçi, që ka element që ndoshta edhe të, por me që jemi të ndeshja konkretisht, mos është Meta nga ana e Tiranës që të intereson për ekipin tënd? Me të në kemi kohë që e shikojmë, pa tjetër që po, se është një lojtar që lunë me ekipin më të mirë në Shqipëri, si që është Tirana dhe nuk është kollaj të lushme Tirana në formacion, dhe më thënë e ka potencialin shumë të mirë për që në lojtari komtarës u ishte një. Meta ka qenë dhe lojtari ekipeve të moshave, po si Meta janë dhe lojtari shumë tjerë. Por unë duhet ndaloja pak e ketrin që japin apo si japin dorë në kampionatin shqiptar, për këtë është për të përgëzuar shumë Laçi, me lojtar shumë të rinj, me datën 2007-2005, dhe po e përballon kampionatin mirë, nuk është shumë larg vendit 4. Do të thënë thjesht është çështje besimi dhe çështje strategjie nga presidentat, se edhe të rinj mund të luajnë shumë mirë, se edhe të huajt që janë në Shqipëri, nuk është se kanë një diferencë shumë të madhe me lojtarët shqiptar. Po ti shikosh, po ti vësh në Kanari, thotë Çarçani, me që është nga Tirana. Bushi, unë jetoj në Tiranë, megjithatë e bukur edhe kjo. Faleminderit Gjian, kthehemi në studio, sukses e sot. Do ta pyes me këtë do ta shoh ndeshjen, do ta shoh vetëm apo me këtë do ta shoh ndeshjen? Vetëm e shoh ndeshjen. Vetëm. Nuk je sin ka bogun, ka nuk është i sinqertë vetë, mbaj shnive. Jo, nuk është i sinqertë tu, nuk është i sinqertë kur thot vetëm. Mirë, miru pafshim. Shihemi në përfundim të ndeshjes, ishim me Alban Bushin. Si për erë, i vetmi që i mbjetoi dallgëve pa fund në pozicionet respektive. Megjithatë, do shkojmë në Elbasan për pak, edhe Bushi i ftohtë, edhe Tirana nuk ka shumë diferencë. Në fakt, a ka apo s'ka dalish? I tha të gjitha Albani. Domethënë Albani. I tha të gjitha sepse në fillim tha që patjetër Teuta s'ka diferenca me Tiranën, pastaj kur ram muhabetit e Meta tha që Meta po luan me skuadrën më të mirë të Shqipërisë. Pra o janë barazim Teuta me Tiranën, o. Kështu që i kishte pak nga të gjitha edhe për të ruajtur politikat e veta me klubet respektiva. Po kjo që thot është e vërtetë sepse në këtë kampionat ndoshta unë prisja diçka më shumë për sa i përket impenjimit të të rinjve. Është një kampionat që 36 javët e tij, sidomos për ekipet që synojnë lart, nuk është se kanë shumë stres, dhe ti mund të alternosh fare mirë. Unë nuk them që ti të futesh një ekip të ri, po të alternosh shumë mirë dhe elementin e ri, sepse është një ndeshje çdo ndeshje e kampionatit nuk është stres i madh humbja apo fitoria. Patjetër që kur është momente
Jo, kjo është viti, vitet, kjo është viti më i mirë për vitet që mirë, ka më shumë. Nxitojm pak, të shkojmë edhe në Elbasan, bëjmë lidhje me Olsin. Olsi, sa më shpejt se duhet shkosh në commentary position, po. Patjetër Çaça, nuk e di nëse formacionet i keni diskutuar, përshëndetje për ty dhe të ftuarit. Unë po nis më një herë me disa pyetje për Ardit Hilen, një nga afrimet e skuadrës së Elbasanit në këtë mercato që është ndër skuadrat më aktive me lojtar jo vetëm për të shtuar numrin e organikës së trajnerit Neville Dede, por mbi të gjitha për të shtuar atij cilësi dhe për ta bërë këtë skuadër akoma edhe më kompetitive në atë synim madhor që ka, jo vetëm për elitën e futbollit shqiptar për ta siguruar sa më shpejt, por mbi të gjitha, pse jo, për ta përfunduar këtë sezon në kategorinë e parë. Ila, si e gjen Elbasanin, kam përshtypjen një zgjedhje e lehtë për të rikthyer në shtëpi. Normalisht ka ndryshime të mëdha nga ekipi që kam luajtur në 2014, por ka projekt mirë, të cilin më binti që të vija në Elbasan, shvitime, të cilën nuk e mendova dy herë. 10 gola të shënuar në 5 sezonat e parë me Elbasanin, një koincidencë sepse 10 gola dhe me Tiranën. Tani është koha për ta shtuar numrin e golave me Elbasanin. Po, 10 gola të cilë kam shumë Elbasani, kam qenë një djalosh i vogël. Ta shi shpesoj që të arrisim më shumë dhe të arrim objektivat që klubi ka vendosur. Këtë vit besoj që me titullin kampion, edhe në kupë që të cilojmë sa më lartë. Pasaj vitin tjetër që shikojmë. Studio. Për ta mbyllur, Hila, ku shfiton në Durrës sot? Besoj që fiton Durrës. Ok, mirë, faleminderit. Suksese, koment të mbar. Olsi, themi në përfundim të ndeshjes. Jo, në një pytje. Ka i ka veshë edhe fanelën e Teutës e Tiranës. Ne e mbajmë së fundi me Tiranë, po ka qenë dhe lojtari Teutës. Ishte pytja, ishte retorike. I doli shpejt. Shohi me shpejt. Doja të thosha diçka. Dhe që ata mbyllja me shpejtësit kërkoj ndjesë, që në jo. Që nuk të lash për të komunikuar me idën. E fundit fare, sepse pam të kuksi, atë që pam me lojtarët që vinë nga Mercato dhe futen direkt në fush, shikoni që ndodhë në Elbasan. Meret një nga lojtarët më në form të kategorisë superiore, që është Hila, dhe mbajet në stol, a i do hy, sepse ka mekanizma skuadra. Nuk hy në do të nga avionin në fush. Sa do lojtari nivellit lartë. Mirë, mbyllim këtu, naturisht edhe më dyrujet e repasershme, me kampet respektive. Pas pak, në MCN me Elban Gjihanin, nga Niko Dovana, Teuta, Tirana, big match interesante, dhe nga Elbasan Arena, në komentin e Olsë Tujanit, në MCN 24, Elbasani, Korabi, këthemi në përfundim të sfidave.